E trisht, ndahet nga jeta infermierja 34 vjeçare nga Lexha, ishte në muajin 7 të Shtazanisë. Lajmi trisht, Aida Perdoda, infermierja 34 vjeçare nga qyteti i Lezhës, është ndarë nga jeta në moshën 34 vjeçare. Në muajin 7 të Shtazanisë, si pasoi një arresti kardiak, lajmin e ka bërë me dije urdhri i infermierit të Shqipërisë me anë të një statusi në rrjetet sociale. Urdhri thekson se edhe pse ishte në pritje të ëmbël, ajo vazhdonte të punonte me përkushtim pranë spitalit të Laçit. Të nderuar koleg, me hidhërim të thellë njoftojmë ndarjen nga jeta të laborantes nga Lezhë, Aida Perdoda, 34 vjeçare, si pasojë atakut kardiak. Edhe pse ishte shtatzën në muajin 7, ajo vazhdonte të punonte me përkushtim dhe me devotshmëri pranë spitalit të Laçit. Në emër të urdhrit të infermierit të Shqipërisë, ju shprejmë ngushëllime të sinqerta familjarve dhe kolegëve, thuhet në njoftim. Ngushëllime familjes. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube Jeto Shëndetshëm.